friends, welcome back and happy Friday. Today is February 20. We started another video today. Mo? Another video, another video, për shkak se nuk u mujt me punu këtu, nuk u mujt me ndreq këtu, dhe dan ka dalë today për St. Patrick's Spring, pakës për Easter, fillojmë kështu që kishim dje një festa këtu në shtëpi dhe kishim familjen këtu, nuk mujtë me punu. Today po dalim, është si raining, si vrënd, po shëtitim edhe po kthehemi përsëri në shtëpi, e pastaj sot do të punojmë me disa letra aty për me rregullu, se më kam mbetur edhe qitu edhe që aty edhe aty, pa rregullu soba edhe në koridor të këqyrim si po ja bojmë, edhe duhet me këqyr videot e viteve të kalume, 2025, se si kemi ku për Spring, St. Patrick's, Easter, edhe me kombinu diçka. E kam në mendje diçka, po s'po di a muj me bo qysh bohet apo jo, apo me bo edhe një kombinim tjetër, planin B. Të shohim si do t'ja bëjmë. Ja ku është edhe mëngjesi im sot me një gotë Coca-Cola edhe një tost prej këtyne pitalkave. Kështu që ja ku është mëngjesi. Sa vrant është shi. Jam në qytet duke hecur edhe sa po ndal shi. Kështu se të shohim. Shkojmë për shëtitën, mos kemi të shkojmë në nejt. Edhe kështu. Pastaj nga nesër më nuk ka shi. E të shohim do të kënaqemi. Dhe sot një video tjetër. Ka fillu spring, Easter time. Ui, shiko Easter time. Shiko Easter time. Hello spring. Ue, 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 ja ku jemi këtu, jam në shtëpi tani dhe isha deri në dyqan në Jumbo edhe isha në dyqanin e 1 eurove edhe për të më tregu se qa kam marrë tani për spring, do ta bëjmë këtu, akoma i kam këtu. Nuk kam fillu asgjë, por duhet t'ju tregoj tani jashtë shi, raining, dhe dua t'ju tregoj se qa kam marrë dhe pastaj po fillojmë ndoshta pak për me bo dekor. T'ju tregoj se qa kam marrë. Shiko, së pari po du më ju tregu krejt se qa kam marrë kështu dhe pastaj po fillojmë. I kishim pru qëto treja Hello Spring, shiko e mora me të pembe qel, pat edhe që si ngjyre po ma qel, por do ta marr, ka me marrë edhe ato, po ishe edhe orange, po në orange shumë po më pëlqen për spring. Hello Spring, dy copa kështu, që kjo shiko sa e bukur. Shiko sa e mirë, kështu të bani me këtë shpinë, me flower, me jeshi yellow, me orange, po të shohim si do t'ja bëjmë. E kom marrë qëto me një egg, hapshe, e kom marrë edhe egg kësi gjelbërt, për shkak se gjitha i kom kombinu me këtu kështu me të gjelbërt, qëto e kom kombinu me yellow, qëto e kom kombinu me të kaltërt, edhe qëto e kom kombinu me qëto, ose edhe që kjo tjetra është edhe ajo mundet me shku me këto dyja kështu, bukur shumë. Kom marrë qëto egg, shiko se sa të vogla 89 cent këtu, kurse këtu kanë 60 cent. Shiko e kom marrë me këtu kombinim edhe me të kaltërt, me të gjelb edhe white. Kom marrë qëto se nuk kish, që si kolori nuk kish për këtu, por kombinim me këtu diçka, shko, shumë bukur për mi vendos poshtë. Edhe kom marrë kaltërt kish me Të gjelbërt me yellow, me kombinim qështu për me këqyrën që to janë të cilat i ka marrë sot. Edhe këto tjera, do më thënë, janë lulet këtu, edhe kjo këtu, të cilët, shiko, janë këtu lulet këtu, qështut, tulipan, të cilët janë këtu, qështut edhe naj greeny, edhe kështu t'i kom lulet të tjera të cilët do të vendosin, qështut. Shiko se sa bukur! Okej, finally, i largova këtu, shiko, i largova veç njerë, 1, 2, 3, 4, 5. Për shkak se 1, 2, 3, 4, 5 i kam. Shiko, të gjitha këtu i largova njëherë, edhe qështu e bona clean, krejt këtë pjesën këtu. Tani po i marr, po i prej në bazë të qasajna që atje, që të gjitha po filloj këtu, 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 dhe sa po të terën, pastaj këtu të bëhen mirë, edhe fillojmë mi vendos dal nga dal, e pastaj fillojmë edhe dekorin për spring, edhe për diçka tjetër. Kështu që ja ku janë të gjitha këtu, qështut, ja ku janë këtu, qëto i qita qështu po më pëlqejnë shumë. Wow, që kjo po më pëlqen, edhe që kjo po më pëlqen shumë bukur, qëtu në të rinë, dhe e shohim pastaj se ku do t'i vendosim, qa do t'i vendosim, qështët, shiko se sa bukur, edhe me hek diçka, me qit diçka, kështut, të shohim si do t'ja bëjim. Po i marrim asnjëna, i kemi edhe qëtu, edhe po i marrim tash këtu, po i qojmë atje edhe pi prej. Ja ku i preva edhe këtu, shiko ku janë këtu, vetëm pak i kom lon këtu për mu ndreq, mu bo që kjo me hull, bashkë me qëto me hull, këto ishin shumë atë hulla, të trija që i kom marrë kështu, po i kom lon qëtu mu drejtu, ja ku është edhe kjo. I kemi pre, kjo është me e trash, tash i më mungon vetëm që kjo. Edhe pastaj vazhdojmë blue, green, yellow, qëto, pink, edhe këtë pink tjetër ma mbyll qëtu. Por njëherë vetëm këto të katërtat, pastaj e prejmë edhe këto ma vonë. Kështu që ja ku janë, mu shumë bukrit. O bukrit kështu. Oh my gosh. U, shiko se sa bukur, tamam spring time. Oh, fantastike po duket. Shiko. Wow, që të bardhën white, ndoshta peloj se shiko, më kon ma e bë hini këtu, ma e mbyllën, ka edhe ma të mbyllën, po shiko. Wow. Shiko. Yellow. Shiko, greeny. Edhe, uuu, so bukur. Me kolore fantastike. Kështu që po rinë shumë, shumë mirë. Dekorin e kom vendos krejt që atje. Kështu që, fantastike. Shumë bukur. Dhe shumë mirë. Wow. Okej, tash kemi gati, shko na ka mbet, akoma na ka mbet të gjitha këtu, edhe pastaj do të fillojmë, tash ti parameno, tash kjo këtu, me këtë lulet këtu, po, mundon me shku edhe lulet këtu, edhe këtu të greeny, wow, po edhe këtu, edhe me këto, yeah! Okej, do të fillojmë me bunny, do të fillojmë me gjana të tjera këtu. Tash i kemi edhe këtu. Mo! Ja ku i kemi edhe këtu, tash kur të vijnë këtu. Edhe fantastike po bëhet një dekor, spring dekor. Mo! Shumë po më pëlqen. Po që kjo rrinë bukur që të. Ma edhe që kjo, ma që kjo. Qëto s'po rrinë qështu veç. Rrinë. Shiko se sa bukur. Ma, e kje këtë? Ma, ui, sa bukur. Ok, do t'i nxjerrim edhe another bunny që i kemi këtu për funi. Edhe do të fillojmë pastaj me dekor. Oh my God. Shiko, i kam këtu që i kam marrë prej Germany. Shiko tashti Spring. Shiko St. Patrick's. Këtu, qëto i kam let, qëto i kam hekar, disa gjana, shiko, i kam këto prej Germany, që i kam marrë. Wow, e portokalta, edhe e bukur është, që të me lonë. Shiko, ka flower, që të narë, po i vendosi të gjitha, në cilat jam marrë tani, të gjitha, qëtu, qëtu, i kam nxjerrë edhe qëtu, ndoshta mi qitë dikun, për me qitë ma nalt, dikun, edhe qështut, qëtu, shiko, e kam edhe këta me Easter, qështut, e kam edhe qëtu, shiko, me zoj, është edhe një, shiko, edhe qështu, ndoshta edhe qëta dua ta përdor. Ah, du na mi vënqit këtu, këtu. Okej, janë ato aty për mi vendos të që ato s'disha. Qështu të shka, qështu. Uuu, sa bukur. Këto i kam marrë prej Gjermani. Qëta qështu. Okej, qëtu edhe qëtu, edhe që atje me largu diçka me vendos, qështu me të kaltërt, me gjelbër, greeny, yellow. Këto kështu, edhe këto, këto qështu, të kom vendos një herë që të bunnyn e madh qëtu, po me siguri jo. Me vendosën edhe qëto qështu diçka, e kom qëto qështu, me vendosën, okej, qëta po largoj një herë, qëtu, kam qështu të sene këtu, atje, edhe qëto prej Gjermani kam marrë, shiko, qështu, këtu qa ka me përdor, qëtu, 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 qëtashti, greeni, qështu, te greeni aty edhe, ndoshta me vendosën qështut, qështut edhe qështut. Edhe të shohim qëtu të shka. Nuk po di pula. Okej. Shiko, kam këtu, këtu. Kam edhe gjelbërt. Qa kam këtu? Wow. U, që kjo e kaltër ta me vendos atje nalt. Qështut. Edhe... Okej. Qëtu të bardhat i kam nalt që atje. Këtu. Me që të është një bunny white. Duna me përdor edhe një bunny. Ku është një bunny, bunny? Që ku është ky bunny? Që aty nalt edhe... Kam të skuqe, që kjo... Ma, po. Qëta... Edhe me fillu qështu të me bo të shka. Mu, shumë. Nuk është definitive, por dal nga dal ditëve të tjera e rregullojmë, e ndreqim, e bojmë ma bukur edhe ma mirë. I kom marrën qëtu, po du mi këqyrën flower tani, e për spring, shiko. Ku janë këtu dhe ana tjetër është qëto ku ka ndryshe, qëto flower qëtu, edhe qëto bunny që kom marrë prej Germany, qështu, kom qëto ma të gatë, edhe të këqyrim, Happy Easter, Happy Easter, Happy Easter, Happy Easter, qështu të, që ky bunny qëto për Spring Easter, pastaj e këqyrim edhe qështu të një flutër, qështu dishka, qështu dishka, mo, shiko se sa bukur, oh my God, shiko se sa mirë, shumë bukur, okej, qështu, qëto ndoshta e heki për me gjetë diçka another kështu pink, edhe që kjo më duket u kry vetëm mas një disa egg që ato ndoshta heki dhe kështu. Edhe që aty nalt, qështu të kom rregullu bukur, qëtu akoma nuk është definitiv, nuk po di që ko egg i kom vendosën qështu. Qështu edhe me gjetë diçka qëtu blue, another something qështu, qështu, a pse, që qështu se s'u dok bukur mirë, qështu, edhe qështu, qështu. Këto prej Gjermanisë e kom vendosur për St. Patrick's, maybe ndoshta i vendosim edhe disa kështu për St. Patrick's ato në fillim, qëtu një, që qëtu për St. Patrick's, që atje për St. Patrick's. Oh, harova qëtu për St. Patrick's me vendosën, edhe qështu dishka. Qëre qëtu egg i kom vendos qëtu, qështu, që kjo happy, hello spring, qëta vendosa qëtu, qëta vendosa qëtu, që kjo qëtu, hello spring, që kjo duhet mu rregullu, qështu, hello spring, edhe kështu të me radhë, që atje ndoshta vendosim diçka, pastaj qështu të hop, edhe qëtu qështu diçka, ma mirë, e bojmë change ndoshta mas një, edhe e shohim qëtu, s'mujta mi vendos të në onti pa ta marrë mi qitën qështu, po oh, nuk mujta mi vendos, kështu që qëtu duhet diçka me hek qëto, me qit qëtu pink diçka, edhe qëtu maybe diçka, edhe ndoshta qëto e hekim këtu e marrim një tjetër që ishte këtu spring, këto e vendosim këtu, këto e vendosim këtu, edhe bëjmë ndonjë change. Qëto janë from Germany që i kom marrë, edhe qëto Germany, qështu, qështu egg, this is just for spring, it's not for Easter, Easter more egg. Okay, që qështu. Jam lodh, jam lodh shumë, jam lodh. Më dhem shpina, kështu që po e përfundoj videon vetëm se di. Si do t'ja bëjmë, qa do t'ja bëjmë? Harova. E quva qëto nalt edhe qëto me largu qëto me qit një another bunny. E nuk po di çfarë bunny kom tjetër qëto, ato, qëto, bunny. Mo, nuk e di. Por, bukur burin! Yeah! Okay. Ue, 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 ue. Akoma e kom këto këtu. Ja ku është, akoma e kom lon këtu edhe kështu. Okej, është shumë vonë, është ora 2 e natës. E jam duke kqyr në emision, ishim duke kqyr gati 2 ora, vetëm po i paloj edhe qëto gjana, po i largoj edhe po bi po flej, jam lodhë sot, për shkak se kemi bërë dekor kogja të madh për spring, Easter, edhe pastaj kur të largohet St. Patrick's, apo edhe pas të 20-it. Do të bëj edhe Easter decor edhe ma tepër. Kam egg, kam gjithë ato, kështu që po i largoj gjitho, po i rregulloj edhe shkoj po flaj, po pushoj. Kjo pra është edhe tëra, sa i përket edhe kësaj video që kemi pregatitur për sot. Gjithë ju që pëlqeni video mia, bëni like, bëni subscribe për pa të gjitha video mia në kanalin tim në Lifestyle Channel. Bye bye and see you next video.